Na bën edhe neve të ndihemi të lumtur dhe krenar që jemi vajzat e tua. E dashura në, ti e di që nuk të themi kurse sa shumë të dua, por sot dua të them diçka të veçantë. Falenderoj Zotin çdo ditë që na ka bekuar me një nën si ti. Ti je tesari më i çmuar i kësaj bote. Uroj të jetosh sa më gjatë dhe ta shohësh frytin e punës tënde të palotshëm. Të falenderoj për çdo gjë që ke bërë dhe vazhdo të bësh për ne. Për këshillat, mbështetjen dhe dashurinë. Në, na u bëf 100 vjet, me shëndet dhe gjitha mirësitë e Allahut. Të duam pa fort, e gjithë familja jote dhe vajza jote që vjen nga Greqia, Franga Franga. Urime të paçi gjithmonë ta. Zotit i falënderoj shumë. Urime, inshallah i zonë dhe një që të e një vjen. Po du më të rrus, urime, me gjitha të mirë atje, edhe kjo është të gjithë. I zash. Shumë të ndihë. Yeah.